Këtu në Prishtinë po fillojmë diçka të re, quhet Prishtina Podcast. Kemi dashur me bëj diçka që është interesant për temat tona në Prishtinë. Shpesh herë po ka shumë sene që na po dojna me i fol, por nuk po gjejna hapësirë me i fol. Janë tema të përditshme, janë tema që na kemi qef me i pa të gjitha, po janë kanë herë do tema që janë vizionare e prap po kemi qef me i fol. Po kemi qef me pa qysh është me i bashku qeverisjen edhe ekspertizën edhe pasionin. Me i pa këtë këto bashk e japin ata që Prishtina pe lyp. Sot kemi fillu një podcast me fol për Bike Friendly City, do një qytet miqësor për biçikleta, edhe këtu në podcast me veti i kam dy persona, një me veti në studio, Arlindin i cili është i pasionum pas bicikletave ndërmars, edhe besoj që kam na tregu qysh është me qenë biciklist i pasionum, po jo me pas hapësirë sot vynë në Prishtinë. Po ashtu me njeve e kemi edhe James Thoem, i cili vjen nga Copenhagenize, një kompani që është tepër e njohur edhe ju ndihmon shumë qyteteve me bo qytetin sa ma të parafërt me kërkesat e qytetarëve me pas bicikleta edhe shtitit bicikleta ma shumë. We're going to start with you, James. Thanks for being with us. It's a pleasure to have you, and thanks for everything you've been doing with us during this time. I know we asked you lots of questions. You asked us and you gave us a lot of feedback on how to do things and how to do things properly. As I said, Arlind is with us here. He's an entrepreneur who also loves bikes and loves cycling. Of course, Pristina is not yet that city, but we do believe that it's going to be. So we're going to start with you, and I'm going to ask you first question. Can cities be bike friendly? Yes, absolutely. I genuinely believe that the bicycle is the perfectly suited mode of transportation for cities of all shapes and sizes. And we've seen that, in cities like Copenhagen, Montreal, Paris, London, all these cities around the world, big and small, have started to make this transformation and encourage people to cycle, all through building infrastructure. So definitely it's possible in Pristina. And I know you've worked in Copenhagen has worked on many different cities, big cities, Paris, Barcelona, Amsterdam, Bruges. So I think there's always this mindset, because cities have been built for a long time for cars and vehicles. So there's mindset that we need to shift on governance to allow us to understand that, hey, we need more space for bikes too. And how does that prove? Is it always easy to move from a very vehicle-centric to a bike-centric, or what do you see as the main challenges? Well, the main challenges, more often than not, that we encounter come from different perspectives. But very often, the biggest thing is political will. We need politicians that are actually committing to this, to making a city more bicycle-friendly. And I should point out, when I say a bicycle-friendly city, this is not cycling for cycling's sake, but cycling for the city's sake. Yeah. So, making sure when bicycles when it's easy to cycle in a city, that means that the streets are cleaner, that they're quieter, and that they're safer. So it's something that benefits everyone, not just the people that identify as a cyclist, but something for all. Yeah, and I'm gonna jump to Arlind, but just to say, when it talks to political will, that's exactly what we're trying to do. I mean, we've had plans in Pristina that we're gonna maximum bike lanes could be 60 kilometers, but then we moved with my team and with everybody around, and we looked at the maps and we looked at what Pristina can offer, and we saw that we can actually expand that to 100 kilometers of bike lanes that are interconnected with one another. So talking about that political will, we're going to push it all the way to the limit. Let me get back to Arlind. Good to have you. Mirë me të pas këtu. Ma gjallë Prishtinë. Është Arlind na ndëgjove çka tha James, po mendoj ndoshta pe kthejmë ka pak anglisht që më shumë me kuptua edhe kë. Ti një njeri që mundohesh me përdor bicikletën atë sa mundesh në Prishtinë, po kisha pas shef me pa një perspektivë tone edhe qysh e sheh, edhe si përdorues, po në anën tjetër
qa i shkon me qëto planet tona që na po i shohim, na po dojmë me shty 100 kilometra me i po shtigje, po shtigjet ndërlidh tani njëra me tjetrën, jo shtigjet që janë të fragmentume, sepse shpesh herë kemi po lagje që e kanë një shteg të bicikletës, po ti ke mujt veç me usill në qatë mahall, nuk e mujt më shumë. Po, e vërtet është, domethënë, vazhdueshmëria gjithmonë është diçka që bjen rezultat pak më të mirë. Një shteg i bicikletave ku fillon prej pikës A deri në pikën B, ajo veç nuk është nuk jetë udhëtu, jetë, nëse mundesh me thonë, të bë sport, jo transport. Okay. Edhe për atë arsye na vjen vazhdueshmëria. Patjetër që bicikleta në qytet nëse përdoret, ajo do tregon një farë, çush me thonë, zhvillim të vazhdueshëm, sustainable development për ndryshe, ose transport të vazhdueshëm në atë aspektin e na nesër mundemi mos me qenë asnjëri prej neve sot 80 vjet, po supozojmë, po ata që vazhdojnë duhen me vazhdu sikur na që kemi kalu, ose edhe më mirë se na. Për atë arsye do duhemi mendu edhe çat pjesë, jo vetëm having fun with bike. Yeah. And I think James was talking about that. This is not only a fun issue, it's about having a transport actually it will make the city feel better. Exactly. Yeah, of course, not just the city, but also you'll feel healthier, I think, right? Indeed. And you mentioned a really important word earlier, and that's connectedness. Because when you're planning for the bicycle and building infrastructure for cycling, it needs to be a connected network. Okay. The bicycle is a normal mode of transportation, just like the metro, just like trains, just like buses. And so you got to make sure it's all connected. So you wouldn't do a subway network with 2 stops here on one line, 2 stops here on one line, and 2 stops here on one line. You want a subway network that's fully connected and reliable. And it's the same approach for cycle planning, actually. Exactly, and that's how we're trying to actually, I said we're trying to change the mindset, we're trying to be ambitious in our plan, but we also have to create an infrastructure around. I mean, we don't have bike parks today, we don't have bike sharing platforms, so things that would enrich the bike activity, experience, ecosystem, so we're trying all of that, and we hope that I think there's enough demand. I don't know, James, if you know, I know we've been talking and you've seen some of the stuff of Pristina, but there's only 1% of people that cycle today in Pristina, and there's 50% of people that have said we would do it if the conditions were right and if there would be free, safe bike lanes. How do you find that having 1% and having 50% people that are willing to do it? Yeah, I mean, it's a different. Yeah, I think one good comparison is to say that you don't build a bridge based off where people are swimming. You build a bridge to create new connections and new trips. And it's the same with cycling infrastructure. And we've seen around the world, whether it's America, Spain, or Russia, that when the infrastructure is actually built, people start cycling. People of all ages and all abilities will start cycling, but only if and when they feel safe doing so. And that key factor is safe bicycle lanes that keep the cyclists separated from moving car traffic. Wonderful. Gjithmonë është në rend të parë siguria. Në momentin kur është vërtetuar që aeroplani është i sigurt, atëherë njerëzit kanë vazhduar me udhëtu me aeroplan. Nuk kanë thonë ama ta bleni aeroplanin dhe të udhëtoj atë me një herë o bën rrugën ose vjen ajrore. Ku ta diunë, po pikë pari siguria, mandej pika tjera të rëndësishme. Po çka interesant për Prishtinë që ato që e folëm edhe James pesot të njëjtën. Krijoj shtigjet e bicikletave kemi pa biciklista. Patjetër. Ne kemi një paragjykim që Prishtina nuk mundet me u bë një vend i bicikletave, përkundrazi sepse e kanë krijuar një farë ide që nuk mundesh se nuk është teren i mirë. Unë përkundrazi nga këtë raporte që ai kum lexuar për Prishtinën, cilat janë bërë nga ekspertiza ndërkombëtare, njerëz të thojnë që Prishtina ka një shtrirje që mundet me u bë shumë qytet me ndërlidhje të jashtëzakonisht mirë të bicikletave. Çush ka qenë me ty edhe çush me ty Arlind fakti që nuk ki domethënë shtigjet bicikletave ti prap munduhesh me përdor bicikletën, ama e pak çush oni përvoja jote, se thash veç 1% e njerëzve jeni që ngasni bicikletën, bro ti je çat 1%. Çat rreth 1%. Çat 1% diçka, jo. Kështu
në thojza po e them edhe nëse më lejohet dembelat zakonisht gjejnë arsye. Po pritoj me ndru kanalin se nuk e kam atë telepilotin. Tash, okej, që na telepilotin. Hani tash jam okej. Çfarë do të thonë është që Prishtina, ka kodra. Unë kam pas fatin me jetu një kohë në Bergen, të Norvegjisë. Atje është kodra dhe më shumë se Prishtina. Edhe ka me qindra mia shtigjet bicikletave, domethënë zgjidhjet ekzistojnë. Ato shtigje përdoren prej njerëzve, njëjtë sikur ata njerëz jemi. Do të thotë, po sidoqë që të jetë, ai telepiloti mundet me qenë bicikleta elektrike. Nuk është problem, edhe ajo është bicikletë. Edhe ajo është një farë qysh me thonë, është transport i qëndrueshëm. Po. James, we're trying to add 100 kilometers of lanes in Pristina. I know it's not going to be easy, but it's always easy when you're surrounded with people that love cycling, but they both also there's expertise behind. So I've been trying to get help as much as I can. And I think that's one of the things that we need to move on and ask for help and ask for assistance in doing this. I know you've been trying to help. Can you tell us a little bit about your experience when you try to help different cities? Do you see Pristina as something that you could put your passion to it? I know you should come and visit us. I know you should see Pristina for yourself and try and assist us to make this happen and make this as soon as possible. If you have 50% of people that are saying, hey, we want bike lanes, I'm ready to go out there. I think we've been held back for so long. I think we should move on and be very, very pushy about it and allow conditions to happen. Yeah. Well, like I said from the beginning, I think it's totally possible in Pristina, just like it is in many cities around the world. So I look forward to one day coming to visit and sort of experiencing the city as it is now. I understand it has great bones. You could say great bones, a good street network, relatively flat topography. There's a lot of opportunities, very young population. So I think it's perfectly ready for this transformation, and I can't wait to see it. Yes. 100 kilometra shtigjet bicikletës. Të vazhdueshme, të lidhura njëra me tjetrën. Vende me u parku bicikletat, vend platformë për me I përdor bicikletat, bike sharing platform. E di që nuk është e lehtë për perspektivës ku jemi sot, po ajo që ka po lypi shumë është që nëse janë të gatshëm njerëz edhe prej jashtit me animu. Ajo që ka po lypi më shumë ti është që edhe po mundona me kriju edhe një sinergji mes ekspertizës, pasionit, qeverisjes tonë, me arë një situatë ku na krejt e krijojmë këto. Kjo nuk ka projekti qeverisë, nuk ka projekti qeverisë komunale, nuk ka projekti një kryetarit. Kjo është një projekt për Prishtinën e Prishtinës që mundet me realizu edhe me bashkëpunim me qytetarët e vet. Qysh e shet ti që të bashkëpunim? A e shet që ka mjaft themi vullnet edhe entuziazëm me ndihmu qeverisjes lokale, me ndihmu qeverisjes teme me realizu një projekt tillë, edhe ata mërmene që mujna me I lidhë që to qeverisin edhe pasionin që ju e keni edhe dëshirën me pa një qytet tillë. Patjetër, uran komuniteti I ciklizmit nuk njeh as ngjyra, as emra, as Qashtu si qeverisja jam. Me siguri. Qashtu gjysh do ta kemi një Prishtinë. Hajde ma zoh. Edhe për atë arsye gjithmonë komuniteti ciklist është I gatshëm për bashkëpunim. Do të thotë gjithmonë kur qëllimi është I mirë edhe tregohet rezultate, po nuk kuptohet. Gjithmonë janë të gatshëm me vozit bicikletën. Njëjtë janë të gatshëm për me bashkëpunu, për me I rregullu kushtet për me vozit bicikletën. Kjo është kërkesa atyre fundamentale. Siguria në rrugë, respektimi I dyanshëm, I gjithë pjesëmarrësve në trafik. Do të thotë nuk duhet me pas parasysh të gjithë që nuk niveli I respektit nuk fitohet në trafik në bazë të motorit ose kerrit që e voziti. Qartë. Sa më I madh aq më shumë respekt. Jo, jemi njerëz, ti njeri, unë njeri, po ti. Qartë, s'ka lidhje pse jemi bicikletë, vlera nuk përcaktohet për asaj çka vozit. Do të thotë respekti I dyanshëm, respekti I ndërthurët është I tepër I nevojshëm është.
Po edhe ashtu që shpeshohem është që Prishtina është e gatshme. Prishtina është e gatshme me u transformu, shumë gjëra ndrojnë nëse ridizajnohen edhe rimendohen rrugët tona. Pra, nëse krijohet një hapësirë më e mirë për biçikleta, do të ketë një trafik më të shpejt, do të ketë këmbësor më të qetë edhe më të papengum, do të rritet kualiteti i ajrit, kualiteti i jetesës, transporti. Pra, biçikleta ti mendon që është një domthonë intervenim i vogël, po efektin që e ka në këtë zinxhirin e qytetit është zakonisht i madh. Dhe unë po mendoj që për këtë arsye na duhet me kuptuar që kjo temë shumë e rëndësishme, nuk ka më rëndësi vetëm për biciklistat, po është më rëndësi për ato që i ofron qytetit. James, we're talking about the whole effect, and I think you raised that in the beginning, all the effect that cycle lanes have. This is not only for cycling, it creates that full effect on air, on quality of transport, on time of movement, everything. So I think this is the most important awareness that we have to sort of increase of awareness, that we're not doing just for the bike lanes, we're doing this for the city. It allows the city to live differently, to breathe differently. It allows people to move around quicker, and so that when you do this, you're not doing only for the bike lovers, you're actually doing for the love of the city. And I think so my sort of remark on this would be, do cities try to engage citizens into awareness and understanding that the bike lanes are more than bike lanes? Yeah, of course, that's really important. That, you know, you're not, all the communications material has to sort of go alongside the infrastructure and always portray cycling as something for everyday people. So you can do that in communications, you know, showing people cycling in suits, in high heels, or to go, you know, for a picnic, whatever, people dressed in everyday clothing, riding a bike. That's really important in terms of shifting that mindset too. But so too is a bike share system. I think this is very key in terms of changing the image of the cyclist. Because when you have a bike share system, all of a sudden people, you know, not just the usual crowd, but business people, workers, students, whatever, that need to take a short trip in the city will say, hey, what's this? And they'll hop on a bike. And now everyone's seeing people riding a bike and dressed in everyday clothes. So it's really important, another important factor in shifting that mindset of what the bicycle is and who it's for. Yes, and I'm very glad I mean, I know we had this discussion. I'm very glad we thought of that perspective of trying to add bike sharing into the city, and as you said, so people could move around with it. So I want to thank James for being here with us, and I mean, not only today. You've been a friend of our platform, as you heard. I mean, we're trying to move forward. We're trying to move also with free public transport. So for all citizens of Pristina, we're really trying to shift this city from a sort of a lower quality of life to a greater quality of life, because this is a very vibrant city. It has a great youth, one of the most hospitable city you can see, and you have to experience yourself on your visit to Pristina. But it needs that modern vision. It needs that where the European cities are going right now, which is green, you know, which is digital and becoming something for its citizen. Arlind, faleminderit shumë. Vazhdo me bicikletë edhe pak, çështo qysh munash, vetë se kur të fillojmë me realizimin e shtigjeve bicikletë, tash sot je këtu, po besoj shumë tjerë që kanë më na ndëgju. I bëj thirrje që na bashkangjiten, jo për hir të një individi, po për hir të asaj që jemi duke tentuar me kriju për qytetin. Qyteti është jashtëzakonshëm, të vetë dim Prishtina nuk ka si ky qytet, kushdo që vjen thotë që nuk u mujt me kalu më mirë, s'kisha mujt me kalu më mirë, po është e rëndësishme me pas edhe infrastrukturën edhe ndjenjen Prishtinë ka të lëvizsh me pas një që shikon njerëz. Faleminderit, a ki diçka për fund? Patjetër, Prishtina është shtëpia e gjithë banorëve të Kosovës. Unë jam i Pejës, kam mrit në Pejë, po sot jetoj në Prishtinë. Edhe përmes Prishtinës po mundona mi kontribuat gjithë Kosovës.
Do të thotë me fjalë tjera, siç e thash, Prishtina është shtëpia e gjithëve. Për atë arsye duhemi me punu të gjithë, se është shtëpia jonë, është e jona, është edhe për atë arsye hajde të punojmë për të mirën e përbashkët. James, thanks a lot. Any last remarks from your side? Well, I look forward to seeing Prishtina at some point at some time and keep fighting the good fight. Yeah, we will. Thanks a lot. Thank you very much. Faleminderit gjithëve. Faleminderit Prishtina Podcast, një hapësirë e re ku vin pasioni, ekspertiza, edhe dëshira me qeverisë për Prishtinën, për gjithë njerëzit e Prishtinës, dhe me kriju kushte të reja, qytet i cili përshtatet ambientit modern, siç janë njerëz, mundësisë me pa një jetë me kualitet më të lartë. Pra kjo është Prishtina jonë, Prishtina e gjelbërt, Prishtina digjitale dhe Prishtina destinacion. Shihemi në episodin e radhës. Faleminderit. Ma gjallë Prishtinë.